Hajde ta kqyrim planin e Thaçit për ndarjen e Kosovës. T'i ngojmë ta par analistat. Korrigjim, e s'ka zëri çau korrigjimi. Ngoni. Berat, çka është a Po dhe ti qa mendon me korrigjim kur po thu? Me korrigjim, po. Të dy komunat të cilat ju kanë dhënë Kosovës të veriu. Mi kalu Serbisë? Mi kalu Serbisë. Qashtu? Nëse ka mundësi E na çka më morën e na? Preshevën dhe Bujanovcin, Me jo Marrlesh. Jo, komunat. Jo, Edhe korridorin dhejta? Jo, korridorin dhejtë s'mundesh me marrë. Te pa tash, mos thuj komuna, po kur korridorin e të jashtë. Lidhje ka ti se kia territor hiç. Ti fiton 60.000 banorë, Po se edhe ata se kanë Zveçanin edhe Zonë po dukun. Atë kanë. Ç'a fitojnë në As kanë Jo, ata. nëse na e na nis për supozimi s'po negociojmë. Na veç Ata po kanë shkruajmë. Graçanicën, e kanë Zveçanin. Ti e ki vetë gjykatë kushtetuese këto. Gjykatë kushtetuese kur i thojmë që na nuk pranojmë asociacionin, ajo kemi me shtru projektin që dojmë na. Jo, Po jo, nuk është fitojmë na dhe çfarë çfarë. Jo, jo. Le, le, le. Kurse kia të gjykatës kushtetuese, ajo çka bën për me kthy territorin o krim, e kur e kia të gjykatës kushtetuese, kur shkon aty me kthy territorin, ajo vendosi sundimit ligjit. Po, sundimit Për çato është shumë A shumë e din- a rëndësishme. din kush e bën ato? Ato të A din kush e bën ato? Kush? A din kush e bën ato? Ato që kanë fuqi me shtru autoritetin territorial deri në fund. Edhe kur e kanë, A e edhe nalën kur e trenin, kanë, a e nalën cilin tren e nalën? Katërshën, cilin tren, Katërshën. cilin tren, e nalën trenin do. A penini propagandën e Hashim Thaçit, Baton Haxhiut, kur përballen me Berat Buzhalën. Ky Berati i din do sene, nuk është bësh se ka nejt ky me Hashën, ja din zezat kështu mrena, se ko gja do vjet i ka bo me Hashën, ky e njef, 100% e njef. Po kur e nin Beratin edhe propagandën që e bajke për Thaçin ky, se ky është ai i pari që ka nisë këtë propagandën me ba, se Thaçi veç e përdor ke ato, kena me marrë Preshevën e Bujanocin, a knena kur gjo, a Batonin e shtike me thonë, po, knena po, verion po, një pjesë Mitrovicës e me ardhë kufini deri, kogja afër Prishtinës. Thash, kur pingoj që tu, po ma gërdit krejt jetën, po tham, ku bënon, çfarë gjeni shumë konë. Theke, i marrëm dy komuna, po cilat komuna jo theke te rruga e pruga trenit ato. Do më thonë, as gjysën e territorit shqiptar që është anena, nuk e marrëm, e theke, na i marrëm dy komuna. Po çfarë komuna merr ti, kur se merr as Preshevën, as Bujanosin, i merr dora që ato të lata, jo e fiton 60.000 banorë, jo e ata me dal knena, pa i marrë që ata mund me dal knena dhe shtuen 60.000 banorë Kosovës. Ama toka është në pyetje. Ata me marrë deri te ura Mitrovicës, ata pa problem që ato kështu e kanë të vetën. Batoni theke jo, ajo pjesë është e tyne, nuk është e juna. Po ky Batoni është i programum prej, a kon i programum prej Ramës e Thaçit, e Vučićit, edhe nëse këtë propagandë që kanë bo, e kanë bo prej atyne naltë, që nuk s'ka mujtë ky me bo vetë këto, s'ka ditë ky, nuk është bësh qaq. Ta ngojmë tjetrën video çka thoj. Pa tjetër që është frikacak. Qërë, gëne. Ama frikacaku bëhet trim, veç kur i sigurt. E në këtë rast kjo u bë trim të e një vetën sigurt me Mogherinin, e cila është një person i afërt me zotin Rama. Kjo dihet botnisht. Pra zoti Rama, Vučić, Mogherini, edhe ky puzzle u plotësu me zotin Bolton atje, i cili tha unë nuk jo prishi qefet juve. Apo doni me nda Kosovën apo? Ndane, përkundrazi, i njëjti person, e përmendi Batoni letrën e tij me Eagleburger në 2008-ën, i cili thotë që Kosova si plotësoi kushtet me bën shtet, se thotë do të shndrohet me një shtet islamik terrorist. I njëjti John Bolton sot del thot, po na e përkrahim këtë sene se shqiptarët dhe serbët mirren vesh. Pra, veç që ky fakt e ka bërë zotin Thaçit sigurt. Pse nuk dul Eliot Engel, një mik i juni, historik, i Që cili edhe është pse? në Këshillin për politikë të jashtme në Kongres, pse Daniel Serber thot jam kundër, pse PD Down thot jam kundër. Hajde t'i ngjejmë kush janë për. Hajde t'i ngjejmë është Petrić, i cili punon për qeverinë e Serbisë. Është Bolton, i cili ka qenë kundër pavarësisë Kosovës. E ki Rusin, e cila asnjë fjalë nuk e fol, e cila po jeton ditët më të mira në politikën në Ballkan, duke u lut. Me forcat e saj paramilitare, i kemi pa shkrimet, forcat e saj paramilitare në Republika Srpska që po përgatiten. Pra i vetmi. Shyqyr që erdh Albin Kurti e i nali këto dallaveret të Thaçit e të Batonit e të Ramës e të Vuçiqit e krejt tyne me ren çka janë kon përzim në këto far se nashta është diçka e habitshme po ju nuk e dini që nashta mrena një javë ditës kena mujt me hup një 17% territorit të Kosovës kot. Qaq afër janë kon nënshkrimet me ba, që mos a ne mos me marrë kurgjo hiq, do ara nashta të kish dhonë, do ara që as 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 grunin as kallamoqin nuk nuk ta bojnë. Amo Mitrovicën e Veriut kish shku komplet. Edhe nuk muna hala me paramendu që sa shumë afër a kon që ajo pjesë me shku më, më, më shit, më ndru. Tash po thojmë na, jo po s'kish mujt, jo afër a kon, po shyqyr Zotit që Albini fitoi e populli çeli sytë e nuk e la. Se kurrë ma afër me, me, me hup qatë pjesë territorit, kurrë ma afër nuk jena kon. A kon pytje java, dy dit, tri dit. S'ka pas ato më shumë se një javë, dy dit. Po, apet po thom faleminderit Albin që erdhe e nale atë farë. Se kur t'i nin këta, është është për me t'ardhë, për me t'ardhë. Ata që s'e kontrollojnë averin, pastaj njerëzit që janë më shumë t'i fajtur pse s'e kontrollojnë averin. Pra na duhet mu mbrojt na tjerët, na tjerët. Prej atyre që e kanë bo verin n'qët gjendje, me argumentu që nashta e kontrollojna. Nashta. Pra kjo për mu është, si me thonë, Koxha. Veriu është në protektorat vëlla. A? Veriu është në protektorat. Protektorat kujna? Të Çfarë propagande? Doganierët tonë punojnë në veri. Janë pika doganore. Mledhet dogana qato që mledhen. Policia jonë është anena. Një me Millan Radojçiqi vjen kanjëherë me farmerë ka kësaj dhe sillet si kapadai, po vjen qeveri. Pra nuk A është protek. Qëto ka dale? Jo kanjëherë po ka ardh shpesh në farmerë ka sillet në qeveri. Ja, këtu e ki gabim, se ka ardh për dit, nuk është veç një herë, dy herë, po ky për dit a kon qeveri mrena, se ka pas muhabet fort me këta qeveritarë tonë, me ish opozitën. Protektorat baton, përveç nëse doni, si me thonë, kur don me hek dorë prej diçkaje, seni ma i lehtë është e likvidon, thush s'është e mirë, nuk e kontrollojmë, demek e ban irrelevant edhe tash ajo shitet mas kallajti. E para, edhe e dyta narracioni i qeverisë. Jo po i presidentit, në këtë rast, është, do të jetë, a po doni qështu, a autonomi me drejtë shkëputje kanë me marrë. Tash normalisht si njerëz. S'kanë me marrë. Po de, po s'kanë me marrë, po Jo, frika pa ndaj s'kanë me marrë, po jo. pa frika ndaj S'pe njerëzve, them unë. po frika ndaj njerëzve është, po edhe ashtu pe merrkan se autonomi paskan me marrë se gjermanët paskan thonë, këtë këto janë të paqëndrueshme. Paqëndrueshme. Ai mas pari qaj gjermani që ka thonë, ai s'o mo, e unë supozoj që as nuk e ka thonë qaj gjermani. Po kjo na narracion që përdor publikun e gjanë, kjo po shkon edhe ashtu po e ndrrojna me diçka tjetër. A këto që s'e kontrollojnë averin, ta thojnë njerëzit që janë më shumë t'i fajtur pse s'e kontrollojnë averin. Sa dallavera u bo me shtetin tonë. Veç kur i nin këta, çmendet njeri. Sa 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 dallavera, sa shitnja, sa dhanja, fal. E jo kukunu. Ma mirë kanjëherë mos me fol as mos me menu hiq. Çfarë hajna ishin kon. Ku, ku, ku. Këta të kallin qergën, ta ta kallin. Shumë hajna të flliqt. Po nejse, erdh Albini, ja shkurtoj, edhe ishalla kurrë nuk çohen n'kom. Ju përshëndes e kaloni mirë deri në videon e ardhshme.